Varfëria konkretizuar në listët e gjata të borxheve në markete deri tek mungesa investimeve, po detyron shumë banorë të fshatit Piskov të largohen prej tij. Varfëria dhe pamundësia ekonomike për të përballuar jetesën në këtë zonë janë ndër problemet kryesore që shqetësojnë banorët e Piskovës. Fletori janë mbushet plot. Ka filluar e reja. Rofshin fëmia që janë jashtë, që i ndihmojnë, pa këtu gjendja është shumë e varfër. Punon ndonjëherë gruaja kështu në parushën për botë, edhe kaq. Pa ndihmë ekonomike, pa idje. Po si e dini ti jetoni të përballoni këtë çmime? Po me të keq. Po çmimi nuk kamish. Vetëm bukë dhe makarona. Më të prekurit nga varfëria janë pensionistët, pasi janë të vetmit që kanë mbetur në fshat. Për këtë shkak, bujësia dhe blegtoria tashmë janë dy sektor ekonomie, thuajse inekzistente në Piskov. Neve me ato pensione që kemi, ne nuk ham dot bukë. Ne nuk marim dot një kile mish. Shikoj çanda tona me ilaçe. Pensione do rritër, thotë Rama. Na dha 3 muaj, mua më dha 30.000 lekë të vjetra, gruas nuk i dha. Ti presim kokën gruas tash. Se s'do taje, vetëm mua. I prep 3 muaj, do t'jap tashin 8 orë, se sot 6% ande këte. Bashkia e Përmetit, e cila pak ditë më parë mori komplimente nga kryeministri Rama për zhvillimin e turizmit, duket se është kujdesur vetëm për qytetin, pasi fshati Piskov jo vetëm që nuk ka investime, por bashkia nuk heq as mbetjet urbane. I kam paguar të tëra, me plera, me shtëpinë, me të gjitha, me toka, me dru. Druti ble, unë tua pastërti. Banorët shprehen se janë lënë në arrest nga pushteti lokal, drejtuesit e të cilit shkojnë në zonë vetëm kur ka zgjedhje.